Njëri nga aleatët më të mirë për shëndetin tuaj, gjithsesi, është hudhra, ndërsa konsumimi i saj me stomakun e zbrazët bën çudira për organizmin, saqë ju nuk mund ta imagjinoni dot. Hudhra është antibiotik dhe antioksidues i fuqishëm, kështu që e mbron lukthin nga infeksionet dhe sëmundjet. Një grua, e cila kishte probleme me shtypjen e lartë të gjakut, e ka ngrënë çdo ditë para se të hante mëngjes, domethënë me stomak bosh, sepse në këtë kohë nuk kishte asgjë tjetër në luks për të penguar ndikimin e materieve të hudhrës dhe kjo ishte mënyra më e mirë dhe më e sigurt për ta mbajtur shtypjen e gjakut nën kontroll. Më e mira nga të gjitha është se mund ta konsumoni një herë në ditë dhe nuk ka kurfar efektesh anësore, siç është rasti me ilaçet e ndryshme. Inflamacionet e të gjitha llojeve mund të pengohen dhe të shërohen me hudhër. Ata që vuajnë nga artriti mund të kenë dobi të jashtëzakonshme nga hudhra. Konsumimi hudhrës me stomak të zbrazët jo vetëm që do t'ju ndihmojë kundër simptomave të artritit, por dhe kundër dhimbjeve që lidhen me të. Sistemi i imun i dobët sot është një dukuri e zakonshme. Për shkak të rënies së sistemit imun, shpesh vjen deri te ftoja, gripi, alergjitë e hundës dhe sëmundjet serioze dhe hudhra ju jep shumë fuqi. Është shumë e dobishme edhe për mushkërit pasi u mbron dhe ju shëron nga sëmundjet respirative.